Qysh po kaloni n'gurbet? Shumë mirë, valla, për marak. A është ma mirë atje? Për juve, se për vendi jot është shumë i bukur. Sa shpesh vini? Në vend të, ne vim 3-4 herë në vjet që kemi. Qa ju thu t'rive për me që po vendosin me dalë jashtë? T'rive gabojnë shumë, me vend tënde nuk ka. Me që se s'më vjen asha me folë se më dalë vetë, a me na dalë pizorit, tash zor s'ka. Tash punë do, si këtu si atë që punë do të me punu. Pa punë s'ka që kemi. A janë punë të njëjta që i bëjmë këtu edhe atje, apo i do këtë shumë? Të njëjti, si të punojsh vendin e ki vend, si mos të punojsh, s'ki vend kërkon. Hon femna a mashkull njëjtë është përgjithësi. Po meshkuj që pi marrin femnat për me nuse edhe pi marrin jashtë, a je e pajtimit me këtë sen, apo pse mos marrë në Kosovë? Po që ke me pajtimi se fati si dihet njeri, nuk ka puna që diçka ma fati njerit është. A ke vendos njëherë mu kthy në Kosovë apo jo? Po pashallah, inshallah s'më del shpirti pa u kthy. Se shumë e du këtë vend. Shumë, që si ka asë një muj që jam kthy, më ka marrë malli për shpi, besa që i lot po më dalin. Për juve, për kejt, për gjithësi, pa marrë parasysh. Një jena, se motër e vlla një jena. Punë do të me pas, s'po kanë falë se s'po kanë mend se të në të mirat e Zotit. Kosovë po më rritet, ymri më shtohet kur të vinë Kosovë. Zoti ju rujt kejtve, Zoti ju dha shëndet, se të në të mirat e Zotit po do të me punu që keme, pa punë s'ka. Unë qëto vjet i kam njerin që punon e du shumë, se puna ta man jetën, puna ta shton jetën, puna të jep vullnetin, puna të jep gjitha të mirat puna të jep. Pa punë një njeri që s'punon e urrej shumë. Veç smu që ka, unë jam me ta, Zoti s'ta lëshon. As një njeri që ka shëndet, me nejt, badihava, unë se pranoj ato. Unë të uroj pushim shumë më të mirë, edhe inshallah kthehesh ma shumë. Që ju kum gjetë mirë, faleminderit për juve shumë. Inshallah me luptarit hani përgjithësi të rrit. Ju lutna, ju lutna që knashno çiftat në mes vetit. Kur gjë tjetër për ju la amanet edhe ndeksha, çiftat knaqno si burri si gruja, se shka burri, burri është burri o njeri. Po, a je e pajtimit ti që po dahen tash pa problem? Ja, hec jam e pajtimit, as kur s'pajtona. Kur s'pajtona, pse? Tu nuk ka si këtu në herë kanë me tretu gratë. Ta si ma tretojnë gratë, po kanë fajt të dy partë, ama burri o burra, ama burri në kofë shka, se sot, po edhe unë i ku martu djemë, po punojnë baba me gnuse. Kejt punë të shpisë pja bo, shka? A e qikë që arë në dorë teme, a do të me këqyrë? Jo me ma tretu, se unë e kom 4 vajza, 3 djemë, 7 fëmijë i kom. Mashallah. Faleminderit, i kom si drita, si djemë, si qika, kom dy reja, Zoti mi rujt. Gjithë kujna atë met, ju du shumë, qikat i du shumë. Allah ju knaqt. Edhe ti knaqëm pushim. Faleminderit shumë, me gjithë juve inshallah. Inshallah gjithmonë të lumtur, një shoh përgjithësi si mashkët si femnat. Faleminderit. Veç do të me pas kujdes, do të me pas harmoni në jetë, do të mu knaq, do të me kqyr prind sidomos prindin dhe kqyr jashojnë, se kqyr prindin kur hanë s'qifet ta. Se kjo është jetë e gjatë, nuk jetë e shkurt, nuk i dihet jetës që vjen rendi. Faleminderit shumë. Inshallah fjalët e tua të rinia. Pa fon. Kalofshi mirë, mirë se ju gjetëm. Edhe juve. Komplimente, shumë mirë dukesh.